Përderisa mbrëmja Grand Prix vazhdonte rrjedhën e saj dhe artistët tetovar ngjiteshin një nga një në skenë. Prapa skena ishte një vend takim gjeneratash të reja e të vjetra. Disa prej tyre bënin grimi, të tjerët përgatiteshin për daljen në skenë. Regjia nga lart kontrollonte me detaje gjithë mbarvajtjen e spektaklit, ndërsa pjesa tjetër ishte thjesht duke shijuar ambientet me biseda të këndshme, derisa të vinte radha për të shfaqur në skenë. Në bifen e televizionit 21 aty ku bën bashk artistët e tovar, bisedat kishin fund, por nuk mungon të as muzika, e cila si gjithmonë ku ka këngëtar nuk rresht kurrë. I vetmi nga më të vegjëri, që jonë të shëqërin më artistët, që edhe ai një dit mund të bëhet i tillë. Kusht ka zbukuruar ka qënë të sëmë? Mami. Mami? E, po zakonisht në nga ti regulloj fëmijët, se bavalare dhe, ha? Drego, qëfar do të këndërson të? Këngën në teto. Sa vjeti këti? 6. 6 vjet, imagjino kur të bëhet ky 25 vjet do u marr i zemra gjithë vajzave. Si duket mbrëmja sonte kur shef gjithë këto njerëz të rritur këtu? Shumë bukur. Shumë bukur. A pa ndonjë vajzë bukur këtu apo? Jo. Jo. Mirë, këtë djali 6 vjeçar që sonte do na maknis, ati urojmë shumë suksese. Faleminderit shumë. Ndërkohë që grupet pjesëmarrëse pas çdo shpërblimi ndanin me ne dhe përjetimet e skenës dhe ngjësitë e tyre për këtë mirënjohje. Falenderojmë organizatorët. Eventi është shumë mirë, kemi kaluar shumë bukur dhe vazhdojmë të kalojmë shumë bukur edhe duhet vazhdojmë kështu eventet të organizohen edhe këtë vend jonë. Cilat emocionet e juaja nga sonte si ju duket edhe juve? Emocionet e mija janë të shumta për sot, se pasi kjo mbahet për të topën, edhe katë akte i shanët, katë shofësh ka njerës talentat të topës dhe artistë të topës, që me thonë, për mu është një gjërë shumë e madhe, si do mos jemi edhe ne pjesë e kësaj, kjo është. Ne jemi tepër të surprizum, sidomos nga organizimi, pastaj mos e harrojmë domethënë një falënderim shumë të veçantë për jeton pustinën, të cilin e përshëndesim profi të duam. Edhe filloi me përshëndetje këy, po tjetër. Komunën e Tetovës patjetër, dje është domethënë 21 jeni më të mirë. Ja kaluam shumë mirë, jemi falënderues. Çmimi nuk kanë rëndësi asnjëherë, por falënderues jemi për çmimin. Shumë kënaqur. Emocionet nuk mungojnë në asnjë moment kur dalim në skenë, sidomos kur publiku të mirë pret, aq mirë siç është edhe publiku të tovar, pasi që unë veç kam fillu, dhe me thonë, karjerën me grup, sepse karjerë kom pas edhe mama për para, të them karjerë, kom njësë, kom këndu, por të tovarët din të qmojnë muzikën edhe mirë pritja atyre është e mrekullueshme. Muan në për qytete tjera se e di se të tova është ma aktive se ka student, kështu po keni bërë mbrëmje edhe në për vendet tjera dhe si kalon një tregomni në për vendet ndryshme të Maqedonisë? Po, kemi performuar në disa qytete të Maqedonisë, si Kërqov, Kostivar, Tetov, Shkup, kemi qenë. Edhe atmosfera ka qenë edhe mirë pritja shumë, shumë e mirë. Mbrëmja e Grand Prix vazhdonte edhe më tej duke bërë që publiku të shijonte, duart të rrokiste dhe të kënaqishte me çdo performancë, duke nderuar kështu të gjithë artistët. Nuk munguan as falënderimet dhe ngjësitë pas programit. Është kënaqësi e madhe për mua që të jem mesin tuaj këtu në TV 21, por është më shumë kënaqësi të jem mesin e tetovarëve. Pasi që kënaqësia më e madhe për një artist është kur njerëzit e vetë, qyteti i vetë e vlerësojnë. Kështu që është krenari dhe kënaqësi për mua. Aty
aty kur lexova, kur e morë ftesën, domethënë, por edhe kur isha aty në skenë, si ishte ajo ndjenja? Është një ndjenje papërshkrueshme, është një ndjenje e cilën mund ta përjetoj vetëm ai që del dhe merr një mirënjohje të këtill. Domethënë, ka raste kur fjalët janë vërtet të varfra për të sqaruar atë që ndjen një person. Shkëzen, kemi parë të performosh në evente të ndryshme, por ke në plan diçka kështu që mund na zbulosh për ndonjë hap akoma më të madh? Po, koncerti i fundit ishte ai që kisha në Istanbul të Turqisë. Dhe domethënë ditëve në vazhdim po bëjmë plan me një kolegun tim që të bëjmë një koncert përbashkët recital. Por për gjitha do jeni të informuar kështu kur të vi koha. Me të vërtet isha emocionuar, dhe më thënë me ato duar trukitje dhe ishte një moment i cili nuk di edhe ndoshta moment që ka kam folur, mirë po energjia e saj sikur ishte aty, jehej dhe me të vërtet jam shumë krenare që jam vajza e atë vje një cikuriut. Ajo ishte, me thënë, Mitrovica se, nga Mitrovica, mirë po Tetovën e deshti shumë, dhe, me thënë, dha një kontribut të madhë për shoqërin, për artin, sepse ishte për sreshe parë në artin muzikon në gjimnazin e Tetovës, mirë po ajo dha kontribut edhe në korin e qytetit të Tetovës, dha, pra në vitet e 70-ta bëri një kor, jo vetëm të përzirë edhe kor femrash, dhe ishte një knatësi, një befasi shumë e këndshme, sepse të më thënë Tetova nuk e haron në nëntimit të ndjerë. Duket se punën e saj keni vazhduar dhe ju, ndani pak e shumë të njëtin profesionë, si shkojmë punët? Po, unë pra së bashkë me motrën timet, se pra që iniciatore ishte nana ime, të dyat jemi pianiste, pra unë jam profesore pianos dhe me shumë ëndje knatësi dhe më thënë e vazhdoj këtë profesion, ku dhe më thënë ne e vazhdojmë edhe në komitë e mi. Po më pëlqeu shumë kjo iniciativë, dhe me thonë në isha mora shmim për në fushën e interpretuesve të muzikës klasike, thonë është një iniciativë që mendoj se duhet vazhdoj edhe më tutje. Ishte knatësi për mua, që isha në mesin e gjithë artistëve të të varme. I kam pyetur të gjithë gati, për normalisht emocionet nuk përshkruan si ishte ajo ndjenja kur morët atë mirënjohje, falënderim për punën tuaj. Po nuk mundem ta përshkruaj, normal, është shumë ndjenje mirë kur të vlerësohet puna. Vlerësohet puna, më thonë, normal, ne artistët skenik non stop jemi në skenë për koncerte, në përmeduar trokitje, por edhe në këtë mënyrë kështu kur vlerësohet puna është shumë knatësi e madhe. Grand Prix uli si parin për artistët e Tetovës, ndërkohë që tashmë presim për qytetin e Radhës, i cili do të zbulohet për publiku në javët në vazhdim.